Seanca plenare e kuvendi ditën e sotme është mbyllur në të njëjtën mënyrë sikurse dhe u hap me debatin Gjuzi Ruçi. Kudim Gjuzi kërkoi fjalën pasi Rama me ironi tha se vetëm nga naltmadhnia mund të pranoj replika. Por në të njëjtën kohë që Gjuzi u drejtua në foltore fjalën e mori Murrizi dhe Ruçi kërkoi që të ulet ose paralajmëroi që të përjashtohet. Kjo është ajo që mund të bëjmë deri kur të vi dita e madhe e shpalljes monarkisë me naltmadhinë e ti, Gjuzi i parë. Deri atëherë, këto janë gjërat që mund të bëjmë. Na falë naltmadhinë se ne jemi republikë, kaq mund të bëjmë. Volo poshtë. E minu, sa t'ja marova? Zote Gjuzi, volo poshtë. Volo poshtë. Ullu poshtë, të rejtë vëmëndjen. Të rejtë vëmëndjen. Ullu poshtë. Po të rejtë vëmëndje për të tretë. Po se pengo deputetin të lëdhinë. Ullu poshtë, ullu poshtë. Të japë fjallën që në qovë se do vazhdosh që në rosh aty do përjashtosh në seansë. Atëre po të trejtë vëmëndjen, po të paralajmëroj që do të përjashtoj në sala. Ha.